Mos harroni të bëheni pjesë e InfoAL, thjesht kliko subscribe. Orinda e pas ka mësuar çuditshëm gjininë e bebit. Në 15 korrik, Turjan Hysko dhe Orinda Huta u bekuan me një vajzë që e pagëzuan me emrin Atara. Këto kohë, ata kanë qëndruar pranë vogëlushës së tyre dhe nuk janë ndarë për asnjë moment ndaj saj. Ndërkohë sot, për herë të parë pas lindjes, Orinda ka zhvilluar një pyetësor të shkurtër me ndjekësit e saj. Përmes ti, ajo ka zbuluar se gjatë kohës që ishte 7 zënë nuk dëshiron të ta zbulon të gjininë e fëmijës, por Turjani ja ka bërë surprizë për ditë të lindje. Gjithashtu, Orinda ka publikuar dhe një foto që duket se është këputur nga surpriza që Turi ka përgatitur për të zbuluar gjininë e bebit. Gjininë e kemi mësuar në analizë që 11 javëshe, por unë nuk kam dashur ta di. Deshta ma bëri surprizë Turjani për ditë lindje. Do ishte për mua, do Elia ta zbuloja në lindje. Ka treguar Orinda.